Peter Stano, zëdhënësi komisionerit për zgjerim Stefan Fyle, ka komentuar zhvillimet mbi ligjin për nëpunësin civil në emisionin Urbanika në një report. Stano është shprehur se qëndron larg debateve të lindura ditët e fundit, por sipas tij e rëndësishme është që të gjendet një mënyrë për hyrjen në fuqi të këtij ligji. Ne qëndrojmë larg debatit në fakt, por si Komisioni Bashkimit Europian, është e rëndësishme për ne që të gjenden mënyrat për hyrje në fuqi të ligjit, aq më tepër që ligji për administratën publike është një nga prioritetet kyçe, të një nga çelësat e Shqipërisë në hapat e saj për marrjen e statusit të vendit kandidat për në Bashkimin Europian. Zëdhënësi komisionerit Fyle deklaroi se zbatimi i këtij ligji është prioritet për marrjen e statusit të vendit kandidat, por shtoi se shtyrja hyrjes në fuqi të ligjit ishte një zgjidhje e mirë për të plotësuar boshllëkun ligjor. Ligji hyri tashmë në fuqi, por efektet e tij do të mund të shihen vetëm në pjesën e dytë të vitit ardhshëm me kalimin e akteve normative. Ndërkohë ne mbështesim rivlerësimin e disa amendamenteve teknike të ligjit për të sqaruar kështu se aplikimi i ligjit të vjetër nuk do të lejoj vend për hapësirë boshe ligjore në këtë rast, derisa të kalohen aktet normative e ligjit të filloj të japë efektet e tij. Sipas zëdhënësit Peter Stano, më 16 tetor do të bëhet përshtatja raport progresit të Shqipërisë, ndërsa shtoi se gjithçka ndodh në Shqipëri është në vëzhgimin e Bashkimit Europian. Ndërkohë debatet në Shqipëri vazhdojnë të jenë ende të nxehta në lidhje me këtë temë.